Blerjet e premtuara dhe të zyrtarizuara nga ana klubit Shumë Sportesh kanë filluar të bëhen realitet kur ditën e premte në Shkodër kanë bërritur njëri prej tre amerikanëve që është gjatë basketbollit me drejtues Sokol Librën kanë nënshkruar në ditët e mëparshme. Seth Jackson është lojtari i parë që për ditën e së premtes u prezentua nga inspektori i lojrave me dorë në klubin Vllaznia Astrid Zeganjore, së bashku edhe me trajnerin e skuadrës Bleder Gjeçaj. I'm very excited to be here. Dorë për mendim unë Vllaznin për me thjesht me arrit qëllimet, objektivat që i kena për këtë sezon, për me bëhet mujtë në fitimin e titullit 4 radhës. Ka lujt në kolegjit amerikane dhe sezonën ka lujt me Balkan, në kampionatin bulgar. Ky është sezoni i dytë që po luan në Europë dhe falenderojmë që domethënë kam mundësi për me lujt në kampionatet e vendeve të Europës. Që janë nga njëti qytet me Koreallin, domethënë edhe din që Vllaznia ka pas suksese gjithë këto vitet e fundit dhe shpresojnë që të kontribuojnë për me fituar prap titullin e kampionatit. Po, por në veten mirë. Të kënaqur për ardhjen e basketbollistit amerikan janë edhe trajneri Gjeçaj dhe inspektori Zeganjore. Me datë 4 fillon kampionati, shohim tash me këto kushtet e reja që ndoshta federata mund ta shtyjnë, por si rregull e kena me datë 4 shkurt fillon ndeshja për në Tiranë. Mendoj që është një blemje shumë e fuqishme për ekipin tonë. Ne presim edhe dy amerikanë të tjerë nesër, do të jenë edhe dy amerikanë negativshëm i trajneri Gjeçaj. Shpresojmë që të ndapim më të mirën për ekipin edhe për Shkodrën. Patjetër, objektivat janë, ekipi do të dalim kampion sezonin. Do të mundohemi që të dalim kampion. Shpresojmë që të bëjmë edhe një blemje tjetër me Alger Gjonin. Mendojmë që por kemi arritur deri në formasit, por çojmë. Me vlindimin që i ka bërë skuadrës, shoqata e basketbollit Vllaznia e ka bërë punën e saj. Tashmë është detyrë e vetë skuadrës dhe drejtuesve të saj që deri me datën 4 shkurt, që është edhe data startimit të fazës së dytë të kampionatit, të vijojnë përgatitjet në kolaudimin e skuadrës, pasi publiku shkodran pret nga skuadra e tyre lojë të mirë dhe rezultate pozitive, ku padyshim fitimi i titullit kampion është parsor.